Shtina e zjarreve të rëzikshme nisi. Dy vatra u shfaqën të njëjtën në fshatin Dhërmi dhe një në një zonë të pëlzuar pranë qafës së Llogaraz. Era dhe bimësia bën që flakët të përhapen me shpejtësi. Për të vënë në kontrol zjarrin në Dhërmi, krahas forcave zjarfikse e banorëve të zonës u angazhuan dhe helikopteri Cougar dhe efektiv të forcave të armatosura. Për shkak të terrenit, ndërhyrja nga ajri me helikopter ishte vendimtare për të shmangur rrezikun e përhapjes së flakëve drejt zonës së banuar në zonën e Gjilekës edhe vendosjen nën kontroll. Paralelisht, forcat zjarfikse dhe helikopteri i forcave të armatosura ndërhyn për të vënë nën kontroll edhe zjarrin në zonën e Llogaraz. Ministri i Brendshëm Taulant Balla dhe i Mbrojtjes Niko Peleshi përmes reagimeve të ndara, thanë se të gjitha strukturat e shërbimit të zjarfikës, forcave të armatosura dhe mbrojtjes civile janë në gatishmëri të plotë për çdo situatë që mund të krijohet nga zjarret. Shkaqjet e zjarreve ndërkohë mbeten të paqarta, ndërsa ekspertët e policisë kanë nisur verifikime për dyshimin e zjarrvënjes së qëllimshme. Ditët e fundit në vend janë shënuar disa raste të zjarrvënjeve të qëllimshme, ndërsa të paktën 3 persona janë vënë në prangat e policisë.